kursi artikseln politici pa bio u studiju Rekog Channel, pa smijeli sinice na Health Kitchen i Štjeronsija. Edhe në dhomat ku ata po flenin. Ndaj, thimi që në orën 6 të mëngjesit, sot do të bëhet pikërisht kështu. Vazhdo shpejt, djali, djali. Lino, Robert. Lule. Zim si në kohën e luftës. Dhe e thash nga kapë. Unë po mendoja për qorapet ku i kish. Edhe unë qorapet do plak. Unë po mendoja të dilja e para të shtoja. Vedëm. Normale, këtë të bine. Me eshme. U të ramët? Po, po, shef. U shqetsuat. Shumë. Ashtë që dhe neve. Zjarë e shgjama e frikshme. Shkojmë në kuzhinë që ta diskutojmë. Po, shumë. Shef, ti hajdi këtu me mua, edhe juve. Konkurentët janë atje. Gjësoj. Ju kam thënë me disiplin brenda kuzhinë. Jemi të tromaksu. Ska gje jeni brenda kuzhinë. Jeni tromaksu, si jeni tromaksu, disiplina vazhdojnë. E duam këtë? Po, duhet, jetër, pa tjetër. Duhet pa tjetër. Êshtë pjesë e punës. Duhet pa tjetër. Ikim. Sa mora lajmin që kishe rënë zjarë në shtëpinë e Health Kitchen dhe në kuzhinën tonë, kam ardhur direkt. Ishte një merak i jashtë dhe konsum, sepse nuk e tjetë të qëfar do ndote me juve. Dhe me sa më thanë, ishte që shkak masë elektrike. Prezart? Po, shef. Mos ke dorëti të kjo pjesë, apo jo? Jo, shef, jo. Jo, s'ke bërti të këtë poroqë? Jo, jo. Se që e ke thënë, të bëj një lidhje të shkurtër dhe të ahet në erë helsi. Apo jo? Se ke thënë të gjë? E kam thënë, po. E ke thënë. Shumë gjëra thua nga prapa kjo, e zarë. E thënë me shumë gjëra, me java shqë thunë, që a kini? Sa ndaj o shumë në bramë që e dhe i ke, o? Kur rria vetëm e Kristina? Rria të të qoqë, vetëm. Rria të të qoqë. Rizart, mos i bëj këto shaka. Kështu si e ti, jo për të letur dritat, po për ti ku je. Po, ku shkoj t'i fik një ditet dritat unë shefit tu komplet, ti bashkoj ca fije t'a vo në mas të rëllë skiqen këtu t'a qoj për leshe t'a shoj shefit, pas t'a jam e pas jam. Ua, t'me është. Qo pas skiqen? Shka këtaj dhe jetë djalli jo unë. Se unë po t'a beja, thoshe beja a i shnet. Barëja të i punën. Po më duke se po ma futë shefi. Nëse delë në konkluzioni që në rasin fjalë, ekspertiza delë që zjarë i vërtet ka ardhur si pasoj e lënës ndezur me apo pa qëllim, prap ligji vepron, atëherë do të thotë që ka një penalitet, ka një dënim si pas rasin fjalë që e vendos një kusht tjetër. A i dikush tjetër ja unë këtu. Që që bëhë gati për ato që këtë thënë. Në qëfë se do përsedohen për atë që kam thënë,
Të paktën le të vazhdojnë hetimet që unë t'ikin Italia le të vazhdojnë hetimet. Kur ta kapin le ta kapin pas e shkaktarin. Gjithsesi shef, ne këtu masat i kemi shumë të larta në Hell's Kitchen, sepse Top Channel na i ka ofruar të gjitha kushtet, të gjitha masat e sigurisë, dhe çfarëdo që të bëjë restarti dhe çdo kusht tjetër këtu brenda, neve jemi të mbrojtur të kjo pjesë. Por që këto gjëra duan shumë kujdes kur themi diçka. Juve ju faleminderit shumë që erdhët në kohë rekord që ishit këtu për këtë situatë kaq emergjence dhe të shqetësuar konkurentët edhe ne edhe të gjithë. Por të gjithë ta që kanë ardhë këtu, zjarë fiksit tanë, besoj se meritojnë edhe një mëngjes perfekt. Një mëngjes që do të ketë gjithë shka dhe këtë gjë do të bëni juve. Dua që të bëheni gati sa më shpejt, fjetët, apo nuk fjetët nuk më intereson, ajo që më intereson tani të vishni xhaketën e punës dhe të futeni direkt në kuzhinë, sepse fillon sfida për të bërë mëngjesin për zjarfikës tanë që kanë bërë punën dhe maksimumin e tyre këtu tani. Atëherë, edhe 2 minuta. Nuk ju jam shumë kohë, me që jemi në një emision të shumë ndjekur nga mbarë kombëtar, do të bëja edhe një 2 sugjerime të vogla, edhe për juve që nesër do jeni diku si punojnës guzhine apo shefa guzhine, dhe për mbarë opinionin publik, do të thua që me masat parandaluse që janë marë në ambjendet e këti objekti, pra në rastin fjalë të televizionit Top Channel, to masa parandaluse vlenë në gjithë objektet, kudo që ne jemi, kudo që punojmë, edhe në ambjendet e banesave tona, nëse ne arrim të marim të loj masash parandaluse si që janë fikset e zjarit, detektorit e tymit, sistemet hidrike, atëherë ne dhe gjithë populli mbar do të jetë më i mbrojtur për sa i përket rrezikshmërisë së mbrojtjes kundër zjarrit dhe shpëtimit. Kjo është vërtet. Ju faleminderit shumë edhe një herë. Ju shkoni vishni xhaketat dhe hajdini direkt në kuzhinë. Po. Me vrap, ë, s'kemi kohë. Razjat. Me vrap.